Ne brusë, Më hapë se pe se. Një me i smut, Ja, një Enes. banda, po. Une, për që krym punë e kum ditë, se na me pore shku me kry. Ama për që na jopin, me njëherë, se kisha besu. O dhondër, ti, a di me ka ke shkuaj, ti me nështë se veç folën pa lidhje parzit. Jo, bile unë me në Krime be ki punën. Unë me në ta bile si shkojmë, hala pa mrri ata i vetëm në pronë e. Reshte, reshte, mëse të prove deri qash s'kena mrina, ama, ta kisha pas iskën dosin tem, e atëherë nashta. Ha, isk, isk, ah, isk. Le, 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 ata mos ma përmend se edhe disa punë mi kanë ngatërru në shpi. Pse ba, mos i ka lënë e borxhe diçka, çka, problema. Ja, ba sa është i borxhe vaj bile. Boll u kon dordhan u kon, a pasha zoti ku po ke mu. Ja, më jap ke, ja, më jap ke diçka, ja por kur s'm ka çu dordhan. Jo be, jo be, borxhe s'ka lënë, po me babën be 100 telashe mi ka qitë. Po bon të marak për ta, pe lyp për dit, pe sheh n'onër, natë për natë. Hiq, s'un jam t'i drejtu puna për shpi, për. Kitë telashe atina. O Arton, ti shti, veç rri n'shpi, sa të mënish, edhe numrin e e dërgu me postë. Po. Shti veç pritni se çdo moment iska mundet me ju thirr. Edhe unë me shku me prit Artoni, a? Pa jo ve sa ki me prit ti. He, po shkoj unë shkoj ta montoj ma shpejt, e mos po thirr tara ato i Hajde, bën. Pritni, hajde egzosh inshallah. Hajde, faleminderit. Hajde, hajde edhe na is, hajde. Ajo të rrëvin atë të shkojnë. Pse be s'ja morëm numrin, kish mi lujt me Tahirin natën. Bo telefonin ta pronëm, numrin ja çova, qetash veç kena me prit, kur t'na thirr. Arton. Unë jam be. Unë be, kush ka me konë? Jashtë državës, Iska. O vlo, po ku je be? Mrejna jam. Po ku shkova të fundën erë unë? Në Teplic, në Teplic jam. Po, a? Ma u besh ka i të ful. Qala çka ban? Edhe shka ju desh me ki luksus me qelë telefon shtacione, du të m'ju qelë juve, mora m'ju qelë çdo javë telefon. Bo, bo, mërzit shumë për ty, o ti djallë. Bërë ma ka qalën pak të foli. Hajt, hajt që merre, merre qalën. Qale! Alo? O çale! Alo. Iska. Po ku, ku je bre bir? A, ja nisi ki me kajtë. Nëse kthejna unë aty. U nalki, telefon. Po telefon të prish pas ka dhanë bre. Po ju pas ka nalë, o bobë. Se ai tu fol, ti tu kojt, ai s'ka ku me ditë sa pare me fol, ai di sa bëhet me fol, që tash sa ka fol, një minut ju kanë bo 10-15 marka, ku me ditë sa ma shumë. E, si foli, janë i si t'janë. Edhe në vaj, edhe unë për qatë që në majta veten. Iska e nisi tu kojt, a? Po, po, ja nisi edhe, hop. Po, dhe, po, po. Nese, mas ja niva zanin, mirë, mira puna. Më tha, babë, mos u mërzit, Jam tu punu edhe kom shumë punë, po s... U, e lumet na që e kena, po. Monika, mos gaboni me thonë se sot e kim lidhë telefonin. Po keni me thonë, që 3-4 muj e kemi lidhë, pas e kemi po mall. Po qysh ta mon që 3-4 muj kur martoheni në bashkë ne kemi morëm telefonat. Ah. Qysh të rajënë? Po, po, Da, për ta irë në kia? Po, se nesër të dhe në një satelit për një qeremide, ki me pa? O, baba ti të ka raket. Mos me konë baba ti, unë qatë që më sheli sytë. Po jetove për veti, çka të marrë me Tahirin? Po valla, po, mazi sa je bo. Knaqe me vetë mo. Tahiri, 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 Tahiri. Dulla, edhe qatë lejen, mos e la ma asgjo, shkruje edhe merre. Çka me lejen, po unë jam për dy ditë ja qes lejen, s'o problem aty. Kush jam me vozit? Ti babës, ti. Edhe s'guxon kush me prek përveç teje. Bile edhe kisha shku ka babaja ma shpesh. Ej, po dal bënë se edhe dokumenta që më kanë metë në xhep i parë që t'jap disave që ju kanë dalën me nënshkrime me këtë veç t'ja jap. Shi babës, mos e kurit me njerëz. Kuptum? Le babë se e di ki. Se një të padrejt ki e di çka e gjinë. Hajt ti. Hajt, hajt. Hajt. Mos u vono Enes, se dhe pita jam tu qitë. Jo, me vi, inshallah s'vonohem. A pe shë aty tani? Se po na rini kush. Kur të kanë naj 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 këse aty, të marrin mas veti, të të shfrytëzojnë e kejt, a kur të kanë naj sen të mrenshme, apet me ta vetë bon. 100 herë të kom thonë. E ke po ti unë që shëri neutral, me të të port mirë, ma ti kom diktuar në, thësh. O, unë veç jam tu kqyrë qysh me ja bo kulaçin. Amo kadal, kadal, kadal. E me xef, e të që të kam shëq. Mos e të nxefin shapullat kollin, mos ishte unë gjithë kohë. Me të dy palë mirë. Jo be kështu mirë, a di, po marrin që u morën bile me shku i marr telefona në sherr atje u morën mas vetit e a di po më japin me hangër, kështu kështu a di me ja di ka donar ka donar po ka donar të rëndë. Shkojmë atje e 20 25 copa qebapa. She. Po valla i ardh te unë qashtu 25, u më drejtu kamarier me da nuk merr pa lidh ash pesën e. S'di tani. Kështu të zajtë janë, po duhet i kanë qelek, thajta. Kanë qelek, po pas, s'di tash. O, hajde ki. Puna morqës. Po, pas. Një qaj ma qiti mue, a ti shko thërrma atë nisin, që ma gjeti atë dita. Ma prun këtu sa ma shpejt. Ja, ma punë s'kam sen, mu veç më ka qitë me lyp myshteri. Qyre, nuk më intereson mue, a lyp myshteri ti, a kry punë aj. Unë e thash shko thërrma edhe bjerma këtu se kam një dy llafe. Haj. Ne po në stut na shkoj vet. Veç pak se sa e qita të. Te të shë. Mos e vono shumë. A ki naj problem të pori me ka? Nuk e di unë çka ma problemi, te ka problemi, veç mue ma shumë më kushton një cigare se sa një plumb. Bite, të luta shumë. Unë jam me qera, punë e kam, veç të problem më s'ban. Juve. Veç inshallah s'më ka kry punë qaj, se e sheh se shka i marrë e të nane. Oh my god, ma mi me pshit këtë këtë qetë urës. Po, lona, ja. O, një s'kam punë, po i madhish. Ka, ka, të ngopsha më e birë, mo. Ka ka shka mi bo, be shka më gjetë, mu ketë unë kam i hongër. Ajni s'ka më bo, unë e bre. Ku të shku be? Shka ki be? Shka ki, oj smu, shka ki? O, që që, e shë e një së. Kush? O, a, kjo, keni hongër edhe ti, vone. Kush shka be, çka të thonë, ti çka të thonë, be, çka ki? Së njëm të të marrë vesh, be, Ai njeri po me, shpejt. ai njeri ma, s'ta kom gjetë unë për ligë-lë-lë-lë-lë. Ah, si ka dalë ala be, O, ti aran, si ka ndoshë këtë atina, se unë e hongra dy porzit. Ku be? Po, çajtore. Ku be? O, nëso. O, çajtore. Po, be, po, po. Tu na lypësh, po shko me merr vesh me to, janë unë jam. Më gjithë çajtoren hava që Ja, mo, mo, ku, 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 po është drejtorin, mos e keni ma marrë, Mos qa po. çajtoren. Mo, A, veç merr çajtore? vesh, po. Si ka dalë ala dokument. A po shka Çka me thuj ti se si Ko ka dalë shka ala? thuj, a? Jo se mua janë të tjerë shpijës mi që buka e gruja që po ta qef. Hece, Hec më shko. hece, e nësë, hece, unë jam. Hec. Hec. Hec be me mua, hec mos tani edhe çka i bëj. Ani hec. bashkë hopa ti qetë. Hec be mos tani hec ti. Artan, lipër me birë, iskën jetë folim. Po Bob, nuk e kena na numrin e tina. Po. Oh, oh pis. O idiot, a folje ti vetë? Po ai e ka numrin tonë o Bob, na s'e kena t'atina. Ti më shili. Po s'ka faj o Bob. Se që kjo e kish numrin e tezeve të veta, pejt sabah ka fol me tezet e veta. Ah, me telefon tem, folish me tezet e tua, ha? A e di bre se haram t'i bëj tezet. Te baba jot. Nga ka, te baba jot shkysh të folish me tezet e tua. Jo në telefon temi. Hajt se edhe ti ke me fol me Iskën. Rri Bob, rri ti, rri rahat se edhe nashta mundet me fol. Mos u bo marak ti, se po dal unë pak. Dej në katon. Qe, që që kjo? O, hajde, O, ku jemi të dasë, bre? Qysh je? Qe, si je? Mirë? Mirë. Rahat? Mirë. Pas ke dalë? Po dola valloj, dola se nuk kom ni fort fjalë të mira për ty, ma ke kry qatë punë. Për kanë s'keni fjalë të mira, be? Për ty, për ty. Shere dost, mos e ka da, kështë shiko. Mos unë tre veta janë varos për mu. Të katërtin se e reniti unë hiç hiç gajle se kam, a kuptu. Lebe atë sene, po punën ma ke kry o vlla. Eee, Po që më kë ki dokumentat, o vlla vje, be, që me dokumentat, çka i të marri zonin, be? A, naj, ku le bëri zonin ty? Shere më te se statujën murit bëj ty atë. Ban, ban janë tina. A janë qëto? A janë parcelat të tua? Po, po, qëto janë. I gëzofsh, ajde ti, ka zonë tash, kush ka fol keq për mu? Po, jo be vlla kërkosh, po zona mu tut. Thash, mos mi kam hongër paret e qeta na me punë me një lluga. Se e kam unë një dhondër të pari, e ta nam që të ke punë me shku deri te ai me nga. Hej, ka një kila më poshtë, zyrë. O ty be, nuk e di se kom po asnjëherë, veç e di që në komunë punon, kryetar komune është. Komunë. Tulla! Ha, çaj, çaj. A, a ta mushi këm qitos? Çaj me çaj për dullën të thonë. A t'ja mushi deve? O, çaj, për dullën e të thonë. E be, vlla e kam mërë unë? A vlla vjeli ti ja? Po, valla. Po zoti. Valla ve, qik, ma pjekit na imë, no. Ej, hajde, hajde shkoj. Se Hajde, rastreti e ke, na? hajde, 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 hajde. Ja, ja, na herë tjetër, na herë tjetër, nuk kam. Ja, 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 ty pa qare kishë të mo. O, na herë tjetër se edhe nuk e një dhomën se kom po. Çka? Dhondër na, po po ty i bas në televizor s'ke po ma të mirë. Ty Jo, jo që e kena vlla, pasha zotin po. Allah e lashtë, veç. Edhe pita të qitë më të sot. Hajde, Po, a po shkojmë a? hajde, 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 hajde. Hajde. Kujt të shkuti? Po po shkojmë këtë mikin a bozhin, a shka po. Arre, veç aty mos bëj gore. Hajde, çu. Çu, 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 çu. çu. Hajde. E be Dullo, Po, Artan, sa jeve të bo, as pas ke dalë sot nga puna, jo? Po jo, Artan. Gruja bile tha, rritë të shpia sot kam, kam e bo pite. A do me sit millin t'ja? Jo, be. Mos i të ti pare me, me jam sjell të, tepsi, mos e gjege durt ajo, e din? Me... Ma Allah, Rrotlu. kogja, kogja i ke mësu do love edhe ti, kogja. E, po vlla, çka me bo? Se s'këshiri, a vëndër, a vlla, a bab, veç vetin ka këshiri edhe gruja. Unë janë i dull. Po, kështu deshta me të vetë diçka. A, Ama, veç unë e ti me ditë. po ani be vëndër fol. Me te ambasada Shkupit, ama se kina njeri. Çka është ambasadë? Po, Dullo, më interesu ti për shembull me shku me vet në ambasadë Shkupit për dikon, për shembull na ka hup dikush me ditë në cilin vend është, me gjetë ku është. Kan? Në ambasadë? Pse, kan, kan e ki në ambasadë? Po, be kujna jam tu i lyp ndihmë edhe une. O, dhëndër, unë për këtë punë, ja kam lënë Enisit. Se për vete s'ka vakt, ai bile ma i gjindshëm për këtë punë. Po dhe po, ai Enisi me mujtë edhe babën ma hup, e leve ma gjon iskën ai. Pse ka hup iska? Po ja, valla çfarë s'ka hupën, bile, bile të kallzoj Enisit, ku i shqipat e emrin e venit, bile e di edhe ti? Po, po, shumë mirë i ka punët ai, bile tash tu përparu të para. Shyqyr be, shyqyr që ka gjetë, se këtu veç që këtë rëmat e poshtë. Ja, ja, tash, sot u levrit, veç, mrena 4 zit në përre. Ja, heva, bravo i kof, bile i zgatë ishalla sa ma shumë. Hajde, po vjen ka napa, me i vrejnë, hajde. Ja, ja, Dull, ja, s'kom vakt, shkoj ta kqyri babën, shka u tu bo, se kom lanë vetë. Po, hajde, se edhe unë hi mrena pak se ftoftë, jam tu mërdhi pak. Hajde. Hajde, pa më not. Vllavi Pa u njoftë ish vllavin ta Bruno. Vllavi jemi. E ti bre vlla. Vlla e ke Enisin, majmon. Ne, je nisi ti ti ja? Uf, sa i mirë ka ke. Pas ka rrit djali. Dhondri, dhondri. Dhondri, dhondri. Dhondri. Ah, pas atë ka ditë mi qasijës më re, ka kemi mbledh tonë, kemi vot roq. Çka me bo, çka ej, kur është shkruajt me nër. Ti mua të qysh je? Burrin ka e pas këtë spesha. Që be vlla, kjo burri jam Dulla. A thot dhondri. A Dhëndri ju. Jo bre na ta prezentum, dhëndri yt asht. Jo be dhëndër, këtë e ki dhëndër, mu m'ka vlla ki. Po. Ti e ki dhëndër. Ti e ki këtë dhëndër. Këtë be ma keni pështjellë. Kë, burri motrës tem. Po, dhe, vllavi jem, po, vllavi jem është. Djali jem. Dhëndri, vllavi, ma pështjellë të Vllavi jem të, ama edhe dhëndër është. A të kuptush ti? Nejse, nejse, veç pak, se ma keni pështjellë këtë, po s'ka lidhje. Motër, një meti e astretit veç e pas kemi jetu këtë vend valloj. Vete, vete nëse për mua. I den bre Dull, unë gjithë foli për ti kush këtë baba jam. Ja, dashni si këta dy. Hala unë s'kum po. Ja, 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 ja. S'dan, hiç, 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 Ja, ja, nuk dan, hiç, hiç. Hiç, Ja, valla. mashallah. I mirë këka më t'ja nuk foqet ka të sillesh. Ke, Hajde me këqu se ka ardhë vakti i bukës. Bo. Pitët janë gati. Ja, ja, një rrit një, pas Ha, e pa e mëre? Jo, vetë ja, po. Qysh se pa vjalla të unë e ke shpi? Edhe e pa e, ma i madh se ti ishtë. Ku është be? Po miki jem de? Ho, sa i mirë është bile. A kënos të mi shkull faqet. Bile, A, qaj qaj të ure me nisin që kja, a? psa, a, a njef ke nisi ata? O, a njef ke nisi. O, bile, bile, a di sa sa punën ja ka krype. Ja ka qitë dhe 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 toka dhe sene për mi veti, se vetë sa porë ja ka marrë. Iha. Qysh e nisi mi këtën pare ka marrë. A po, vallai, i ka marrë ama, ama nga nga, pa i gore, nuk e ka ditë. Deri i ka kry krejt punë dhe sene, që aty e ka hetu ka pak kush e te ka. Po, veç mos shkofsha në shtëpi se pa e mitë se no, me tenderat e mia ka shku, mi këtën ka marrë pare. Po ja, be vlla. Ja, mo, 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 duhet po është zoti, mo se mi djegë edhe 100 marka të mijat. E, 200 ja veç kallzon, krejt çka ban e nisi. Po, më të ka dhe kejtë, valla. Hajde. Gojle sa ki, i rakoni dhe në qytet, atë edhe folke ma ata të majtë. Edhe shka s'ju ka thonë, a? Pse mi hup zgjedhjet kë, e, pse ani knina e, dullës i takojnë shkollat e asfaltet e tenderet e kejtë sen, i ka thonë. Po, zotit qështu. Jo, valla. Shireve, shireve para vllave i kam, e i menon për mue. A, po me një dhe pse të miqtë e mi ka përzi punë. Ja, që të valla së një hupi. Bile, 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 këto rrëk me ta. Këto rrëk hatri teje. Këtë në rregull, ama veç, mi këtën parët m'ja kthi. S'ban. Po veç ke nuk i bje porët e mija, m'ja kthy nisën, ne. Ja, me, ti maj parët, unë defoli me nisën, të më m'ja kthi se. O, o, e, ezbe të puthi, po është zoti, veç mos i ka zë nisit, s'kum qofë. Hajde, hajde. Kjo dulla jam. Hajde, hajde. Ngo ti. Mos gabo mo me prek asni telefon, se copa e bëj. Po ky s'është be normal, po mu nona më ka dek, unë qaty në teze vjekzona. Qështu mu ma bo, a? O, heq bre, heq. Ti a si të po që këtë shumë mërzi, tash veç po këshyrë me kanë më rrugë. Që fol me atë vllavin tanë, veç i thu sa ma shpejt me ardhë, se s'un pe durojna. Po, more qysh jo, me njëherë do t'ju thëmën aty në ta lëshojnë pi burgit. Se ata hatri babës e lëshojnë. Pa i bodalla që i... Pse a në burg është Iska? Po bre, po, që atëherë kur foli me mu më kallzoj. Po në s'doshta mi kallzu babës se boll ka livrit edhe me bo mi, mi kallzu për ta këtë pej s'keshti deskejt. E për çka e kanë shti në burg? O, ishin në xhami më fol pa avdes. Po ti a e di be çka punon ai kur shkon atje? Ti hala nuk e kuptove? Marre do të më ardhë, valla. Leve, mos më shurdha. Marre do të më ardhë vllaznive tu. Se ky jemi bili kur del jashtë shtetit vjedh. Këto tut i rjepën katunort këto pare, nër sy. O, kush ka me duru bre tash, për çdo ditë e lyp, të hecë e dili për para tash. Qyre, tash pe din, sa ma mirë më sill me ta. Se edhe unë vallahi nuk po kam nerva më. Alo. Iska? Kush je bre ti? Të zenmës? Se, ta hupish këtë numër mos lëmro ma asnjëherë. Ka, e numra, numra ka ra në kanal. Selam alejkum. Eh. Nale bre fota. Se valla ki me më korit pleqnit, ma e men. Po pse more me nalë, çka është të të pengu? Qëtë. Pa jetë e pa. Që sa herë po zatetet djali me atë vajzën e huj. E, haram more është. Po kjo more film është? He, kjo ka me ma prish edhe djalin. Ka me shit televizorin. Ma e në men, ka me shit n'shpi teme, s'ka me pas televizor. Ti e shet, unë e bli hala dhe ma të ri. Bile edhe ato e vnoj edhe në supë teme. O, dreq, shejtoni n'shpi ma keni pru, more. More film është, a ke këqyrë ti naherë film? More e pave e rrefi, bre. Faqet bre ja kuqi. Po mirë ja boni, se ka tradhtu. He, demek, një me kana. Po qashtu de kanë me lujt? E po ani de, kur të vjen e dulla, më sheh edhe ti dullës. Hmm. Edhe e bojmë se film ashtë. Olo, olo, dull. Olo, dull, se ka që pas ka marrë malli me të po, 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 besa. Që ta pruna, puthe, puthe, qafe, qafe. E, ajde, balli, baba, balli. Që me driton? E, do. Kemi dhe taj mi kje, ku po mi kine malë kësh, pallas. E pa, pa, se pa Bilaj, bilaj të këtë vere, ma vere shpina, po, a të mlu, dha. Dulla. Qka, dulla, qka? Rriti me e nisi, veç ma e me kur të t'ju shtin burg. Në hajni kej për ju. Bete, bete jo, djem. O në thira, ka më malli me të po. Ha, me qe, qe, ha. Po e qofë. Haj. Që, dulla, unë besën për po që ka me lënë nisi. Ani, leje. Ama unë të ma, pa problem. S'për dy herë për tokë. Jo, jo, o kryzë sen, Ama jo, me këto jam. Pse shme njere, ja nëjse e masin, ta shonë, të kallëzojme, po shoh vetëm një dy ditë. Hajde, po, po, po. Leo që kënë të hova. Ta unë pa hunën, se së të hova. Lidhna se policia. O, lastik, atë po farë zemrët mirë ka. Do, të kom thonë që ne. Hej, do, ja të shka me me kretë. Ja kom thonë e nisi do letra. Tapijat e babgjyshit. Po kom qef mi legalizu, mi qitë në emën tem. Më ko ti që mojsh me qitë keshta me nëshkrua. A, jo, jo, be. Atë punë e ka e nisin do, s'përzino. Hej, djem, unë po heci. Po heci se se edhe tash u bo terr edhe të utna me shku vetë, bile heci. Ta ta ta. Hajde, hajde. Alo. O, bab, qysh je? O, Iskë. Po, po si je bre bir? Baba, baba jam mërzit shumë. O, e di, bab, keq jam unë, keq jam. Pse? E qa ki, bab? A i smut je? O, jo, be, bab, po më kanë mshel mu. E, avokati më lyp pare, e me ja dhonë, thot, për tre ditë më shon. Po pse bre? Pse, pse, pse të paskan mshel, o bir? O, për kurgjo, be, bab, se më kanë mshel krejt, çka jam këtu të burgosit, krejt për kurgjo i kanë mshel. Po, po ku t'ja jap unë paret? Leni te qenefi, aty te qeremintët, po. E ven një shok jemi merr se s'du ta mërziti Artonin. Kërkush s'du me ditë për këtë punë. Ti leni aty unë i tham atij të vijë t'i marrë. Na e kanë kallë qenefin baba. Po e, e kemi ndreq, e kemi ndreq, e kemi rregullu. E gëzofsh o bab, e gëzof. Hajt se policia tu ardhë. Hajt, hajt me babën, me natë të mirë.